Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri këtu te kanali im. Sot do të kemi një video të re, por përpara se ta fillojm, në fakt dua t'ju falenderoj shumë që ndiqni videot e mia. Dua të falenderoj të gjithë ata që kanë bërë subscribe kohë të fundit. Dua të falenderoj të gjithë ju që i shikoni deri në fund, edhe nuk ngushoni duke bërë like, komente, edhe share, se kam vërë që po e shpërndani dhe shumë videot e mia. Dhe kështu që ju falenderoj pa mas shumë. Unë me dhe në të drejtë nuk kam bërë video kohë të fundit dhe si më duke të flas para kamerës. Jeta ime këto ditë ka ndryshuar shumë, le të themi. Po, Endri ka ikur jashtë shtetit, por, kam shumë gjëra për të treguar, por nuk mundem tani t'jau tregoj, pasi dua që të realizohen 100% që të arri dhe unë t'ju them gjëra konkrete, mos ju gënjej kot. Edhe përsa i përket çështjes time për të shkuar në Suedi, do e zë në një video tjetër, por disa kohë më vonë, jo tani, sepse tani nuk kam gjëra tamam akoma konkrete për të folur. Dhe një gjë tjetër shumë interesante që ka ndodhur tani, kohë të fundit, është që mami kishte hedhur me babin vizat amerikane dhe para dy ditësh ata së fituan intervistën edhe tani mund të ikin në Amerikë. Nuk është se jam shumë e lumtur, do me thënë. Nuk jam e lumtur për veten time, por jam shumë e lumtur për ata që do ikin ande, se do jenë afër motrës, por që qërë të bërë? Mori do hëleja në telefon edhe ju tha që mund të vini t'i të rriqni pashaportat pas ti ju ka ne erdhër dhe shkuat me vrap që ti marin gjithashtu kështë e dërguar motra nga Amerika disa vitamina për ne që të tja u tregoj të kjo video edhe ndoshta ju interesojnë nuk ti ndoshta mund t'i gjeni edhe këtu në Shqipëri ose jashtë shtetit pas janë shumë të mira unë do marrë një vitamine që është për oreksin pasi kam qik probleme me oreksin edhe gjithashtu dhe sias vitamina për të shtuar oreksin sia në fakt po ha shumë buk këto kohët e fundit do me thënë ka shumë oreks por pse jo të shtojmë dhe vitaminat që mund t'i mungojnë mami me babin e morën sian Hanselin e vran gjumë tani do filloj të bëj punë edhe pastaj duat që të merrem pak me Instagramin o profesionalit ja ku janë dashurit e mia që rrin të dy luajnë të dy edhe qeshin të dy Hansel sa u zgjua dhe sia sa erdhi nga pokratëci Ku jo, drita e shpirti tim? Ja edhe si ushka? Qa ke blerosia? Amita. Këto të pëlqejnë ty? Me qëfar që je e ke marrë? Je kështu. Me qoberi e mama the. Edhe me molla. Edhe me molla. Bravo. Pa si bjene, për dojnë. Qa të be? Për Hansel Piva verë Ma Piva verë Sa e mire Vera nuk ashtë mire Uo, sa e mire është Jo, ashtë birë kjo ashtë birë Pse nuk e Pse e ti vetë ta birën Të përqina Përshëndetje Tani të ke Tani Përpi mamitëkë E tani Unë e përpi mamitëkë Si a ke shkuar në kopësht? Jo Pse? Pse Pse nuk ke shkuar në kopësht? Nuk kam shkuar Ke shkuar disa ditë? Shumë ditë Po Ditët e fundit i ke lanë pajtë? Kam grand toft. Tjetër? Kam kjerë kështu. Rush. Rush. Banane. Banane. Biskota. Biskota. Tenselit. Tenselit. Biskota bebe. Biskota.
biskota bebe. Ja, ka fiksim biskotat e bebeve. Hensel përna bërë shumë zhurma. Se... Ti i dritë e shkërë. Se ajo e nëzeli. Dhe që gërsh një qika? Qika. Që gërë një sa zhurmë bën Henseli. Hensel! Na? Tani do të tregoj vitamina që më ka sjellë motra për mua dhe për Sian. Këto janë për Sian, janë me vitaminë C, me zinc dhe vitaminë D. Jenë ndërgjyra që më ka pëqyrën shumë është se janë me haribo dhe është shumë e lehtë që Sian t'i haje këto çdo ditë, sepse me hapje të kemi punën shumë keqë dhe kur është e sëmurë i duhem për të pirë hapje dhe të bëjmë luftë në shpi. Për shikoni, sa erdi e angry direct. Po marrë hekin. Shikla. Këto i ka mami. Këto e ka... Nërsa këto janë për të rritur, japin energji, imunitet. Në kam me di në shtrybje. Ma hape një këta. Ja, pritë. Edhe unë i kam në formën e haribove. Ja, këto janë vitaminat. Pizza time! Kusht të shpije po super tira. Kush më ngrit mua? Kush më ngrit mua? Kush më ngrit? Hensel? Good morning! Good morning! Kush të përqafon ti? E kemi bërë shtetë rëthimi atë që mos në abirë Henselinatën. Hensel? Ku je o shpirt? Ku je o shpirt? O soj mirë i ti o sot. A të përkoj një cikonte. Dal të përkoj një cik. Dal të përkoj një cik. Kus të përkoj në sija? O soj mirë. Bravo. Bravo. Dësëli. Në të zulli e buku lje. Të të ha pale. Pale, pale, pale. Lumon që të shtrej flokët tani në këto momente që më zgjua Henseli. Të shojmë që se të ja dalima, po do në ngellë gjysë ma e flokët. Pa u bërë. Do mundohem dalim me Sian, se Henseli e ka shumë qef Sian. Edhe rri. Në shpërse të rri edhe tani dërsa të mbarojmë. Koas po kalon, du shëti po mungo. Hi, përshëndetje, nga dita e tretë. Më duke se jemi në ditën e tretë. Dali, dali, ta marrë Henzi. Opa! Hola, Henzi! Ja dhe si ushja.
Ne sot kemi dal, kemi bërë pazar në Pogradec dhe do ju tregoj se çfarë gjëra të bukura kemi marrë. Siga. Kemi këto. Kushta pëlqen. Do rregulloj pak Encelin dhe do kthehem përsëri sepse kështu nuk mund ju të gjetë as edhe një lloj gjëje. Sapo u riktheva e vura Encelin në gjumë. Por po flas pak me zëtë ullët që të mos më zëvë se e kam vendosur këtu poshtë me je. Tani do t'ju tregoj disa gjëra që kam blerë në pazar, që sot të shikoja në qoftë se do gjeja gjëra të bukura. Okej, se edhe atje janë të shtrenjta, nuk është se i gjen shumë lirë. Por që unë sot kam gjetur disa xhaketa dhe palto, po ja u tregoj pak një nga një. Së fillim, do filloj me këtë xhaketën këtu, që e kam parë. Kjo është, më pëlqen kjo ngjyra kafe. Unë kam një, por e kam marrë ngjyrë gri në Suedi. Kurse tani s'kisha një kafe që të kombinoja dhe më doli papritur, jo se do ta merja, por më doli papritur dhe sa e pash, më ka pëlqyer shumë dhe thash, okay, pse jo, të mos e marr. Ja shikoni, tani po e vesh dhe po ja tregoj veshur se si më rri. Ja pra, kjo është, shikoni sa bukur duket, rri, tamam masa ime. E kam marr masën oversize, pasi i kam shumë qejf të mbaj gjërat e gjëra, të mbaj gjërat të lirshme, edhe jeanset, pantallonat, streqet, çfarëdoj gjëje që unë kam në garderobën time, i kam të gjitha me cowboys në fund dhe kjo më pëlqen më shumë, me thënë të drejten. Nuk dua të mbaj me të ngushta, se më duket vetja sikur jam shumë e dobët, sikur nuk jam vetvetja, më sakt nga që jam mësuar me stilin në Suedi, dhe nuk dua ta ndryshoj, dua të mbaj po të njëjtin ritëm. Dhe ja, kjo ishte super. Kjo kushtonte 15.000 lek, por tha, okej, tha me qënë se ti sot tha për mërë për të parë këtu, tha, unë do të ta le 10.000 lek. Dhe këtë e mora 10.000. Do me thënë, ju me do jep një mendime të tuaja në komente dhe unë do i lexoj. Ju ku i bleni roba ta një normale që do blem të reja. Kam qef të hy me kokë, atje të shikojnë gjëra të veçanta, sepse me të vërtet ka shumë gjëra të veçanta. Tada! Kjo quhet më shumë si palto, por në fakt nuk është me astar brenda, ishte me këtë si tut brenda copën, dhe për këtë arsye nuk mund të quhet palto e trash, por në fakt ka të gjithë strukturën e paltos. Po e provoj edhe po ja tregoj. Edhe xhaketa numër 2 apo palfoni të themi. Më pëlqen dhe ngjyra, materiali. Që më pëlqen më shumë në fakt në këto xhaketa është që nuk kam fushë. Dhe kjo është e shkurtër. Është me kapuç. Më pëlqen dhe shumë. Po thuaj se ka një ngjyrë me këtë, por kjo është pak më e hapur që kam veshur unë. Dhe kjo është pak më e mbyllur me zinxhir dhe me kopsa, kurse kjo palto ishte vetëm me kopsa. Xhaketa tjetër ishte vetëm me kopsa. Kurse kjo është me zinxhir. Tani po e provoj pak edhe këtë, vetëm ma shihni.
Ja, pra dhe kjo është gjaketa. Më pëlqen këto xhepat, detajet, këto rripat që kishte këtu, te kapela, ka dhe këto rripat e tjera këtu. Gjaketa në fund që ti mund ta mbledhësh ose ta lësh kështu të lirshme. Kjo kushtonte, domethënë të gjitha këto që kam marr, kjo kushtonte 10.000 lekë. Gjaketa ngjyrë kafe kushtonte 10.000 lekë dhe ajo palltua e shkurtër e gjatë kushtonte 7.000 lekë. Domethënë kam bler 3 gjaketa super të veçanta dhe kushtojnë 27.000 lekë në total. Tani të gjitha këto do i marr ti hedh në kosh, ti laj një herë, i bëj me aromë edhe të bëj një aromë shumë të mirë. Ndërkohë, një tjetër gjë që mora, që është shumë e rëndësishme për stinën që po vjen tani me gjithë shumë vap jashtë, por prapë ndjenja të nevojshme të bleja këto shapka, papuqe, si ti quaj, i mora në gjurë të zdejse, që të kombinoj me gjithë gjë këtu në shpi, ishin shumë të trasha, të rehatshme, me pushë, o të knaqem tërë dimrin. Vesh tani dhe t'ja u tregoj. Përshëndetje nga dita tjetër. I kam bërë këto ditët të kjo vlogu. Një ditë tjetër, një ditë tjetër, një ditë tjetër. Por dua t'ju tregoj gjëra që nuk i kam treguar më përpara, pasi nuk dua t'jem shumë monotone. Tani do t'ndalim në Pogradec në qytet dhe do t'ju marrë edhe ju me vete pse jo, me që se po dal. Kam veç rukë të gjaketen që ja u tregova tek video e parë, këtë bluzën që është të rjet dhe këtë jeanset që janë të gjera me këtë gjepin këtu që i kam fiksim dhe këto papuçat e mia. Do vesh atletet e zeza pasi shkon shumë bluza e zeza me atletet se të ngjyra e bardhë nuk më shkon fare. Edhe unë jam bërgati, si është bërgati, tani kam dhe hinë selim për të veshur dhe jemi gati për dalë për një kafe në qytet. Ju të regoj pak se qëfar lipstiku kam vendosur, pasi më pëlqen shumë se si qëndron, matje është edhe matë, ta marë pak që t'ja u të regoj. Në fakt më duke se ja u kam të reguar dhe më parë, po qëndroj pak tu pasi ka dritë dhe është këj lipstiku këto. Ja kjo lipstick tetor që ndron dhe është mat dhe me të vërtit është mat pasi që në momentin që ti e vendos pasaj thahet dhe që ndron për një kohë shumë të gjatë. Më pëlqen shumë marë firmën Essence dhe kjo. O Hinsel, shikoni këta të dy kalamajt e mi të bukur. Hinsel, o Hinsel, që po ben? Që po ben? Ja kemi dalë tani, po presim mamin që të dalë nga kursi papentës. Thank you.
Maria s'ka filluar të pëlqejë përsëri dalja në ekran. Kështu që shikojeni dhe shijojeni për këto momente që po del këtu. Wow, çfarë modele. Henseli nuk arri. Ta po erdhëm në shtëpi. Do ndërrohem tani edhe të marr Henseli, sepse nuk rri me një asnjëri. Shikoni çfarë më ka bërë gjithë rrugës. O zot, duhet të vesh një gotë deri këtu mos dukem, se më ka qirë shumë dhe më digin më dhembjen shumë. Më duket se po i dalin dhembet e tjera, se katër dhembet i dolën, por më duket se po i dalin edhe dhembet e tjera që kur e ka këtë gjë se do vetëm të kafshoj, të kapi gjëra, t'i futi në gojë dhe mendoj se është kjo arsyeja. Shikoni si janë bërë, o zot. Më dhimb. Këto jeanset kanë mbetur dhe janë të preferuar dhe do jenë të preferuarat e mia. Gjithashtu dhe kjo bluza më pëlqen shumë, në fakt është si rjetë të mbam për freskët, ftohtë më saktë në këtë kohë, por që mund të kombinohet shumë bukur dhe thjesht. Shkuam tek fura, bleve më baklava për sian edhe këto biskota që janë me çokoladë të zezë. Si u përshe, të pëlqenjë? Ku e kam ka për? Se harova, kemi marrë edhe kiwi për si ushën, janë shumë të forta në fakt. Por, një sekret, duhet i futesh me mollët dhe për 3-4 dita do janë gati dhe super të buta gati për të ngrenë. Si a do presësh 3-4 ditë ti? Ja. E dia. Ja, po këto janë një qiqë këto posta. Okej. Okay. Shumë të mirë. Këto janë... Hensi që kërkon? Tani do të bëj disa foto të Henselit që bën 8 muaj dhe do t'i tregoj se si do t'a bëj videon apo photoshootin në shtëpi për Henselin. Kështu që mund t'ju jap edhe ndonjë ide dhe le të nisim. Që ta dini ju, unë duhet të lëviz me Henselin në çfarëdo lloj horizontit të shtëpisë, vetëm që Henselit të mos qaj. Sia ka dalë tani me mami, ka shkuar në Pogradec të marrin disa gjëra dhe gjithashtu kam për të marrë unë disa posta që t'i bëjmë unboxing, por shpresoj që ato poste që kam bërë tek AliExpress të kenë erdhur, sepse shkova para 2 ditësh dhe më tha që nuk kanë erdhur akoma, ndërkohë sistemi më më tregon që ishin këtu. Dhe nuk e di tash, shpresoj që t'i jenë edhe pse jo t'i hapim bashkë se çfarë ka porositur. Shikoni çfarë bën ky mistrec i vogël aty, mankin. I ka shumë qejf kukulla. Për të shikuar nuk është se fokusohet shumë, por do në sfond të ketë kukulla dhe të rritë të bëjë xhiro. Tani i kam qëruar pak mollë dhe ja kam dhënë dhe ai e ha avash avash, por gjithashtu kujdesem sepse parë të si e kalon edhe pastaj të mos mbyte se kujdihet. Është akoma i vogël, por që tani i do gjërat e ngurta, nuk i do me lugën, nuk do... Do vetëm në gjellët, do vetëm në gjellëra që i gatuaj, apo supë, i apë sa për mos hyrë në gjuna që nuk i kam dhe në kaq. Shikoni si që kë bukurin tim aty. Ku je ti? Ku je? Ku të kam djalin më të bukur në botë? Po, shikoni nuk përmbaj ti qenë, Seli. Vetëm do dali ky, vetëm ben gjiro ky. Hensel! Hensel! Ku je? Ku do shkosh? He, tani do fillosh të apër, do lapet, o zot, kjo do bësh shumë një strec. Sia nuk ka nga të smuar fare kështu, kurse kjo është i kundër ti i sias.
Si a ka qenë shumë e qejtë, nuk lëvizte asnjë gjë në shtëpi, kurse ky o zot nuk lejnë një gjë në vendit, që sa i vogël është. Imagjinojeni kur të rritet. Ku je o dritë e shpirtit? Ku je? Ku je? Sa i bukur djali, të dalë zhuçkat e zeza, po i ke i shile këtu. Hai! Do më ndikësh? Do më ndikësh? Ku je? Ku je? Qëra hajnë zeli? Qëra hajnë zeli? Ja kam i qura të lodrat që kishte këtu karroca, pasi nuk e lejon të vritesh e nuk shikon të do të azja. E ja hoqa të një është të këshu, i lirë shën fare. Hensel. A, fiksimi i ti, pulti. Jo se e prish. No, no, no. No, no, no. Hensel. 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 Za. Hensel. Hensel. Ku ka i kursia? Ku ka shkuar sia? Ka dal gjira? Ka dal gjira? Andej ku? Ha, sia, sia. Hensel, ku është babi? Ku është babi, Hensel? Hensel, ku është babi? Ku është babi? Ma. Babi, ku është? Ku është babi? I tregoj gjithmonë fotot këtu lart. Edhe thot, ja ku është babi? Ku është babi? Këtu, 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 është këtu, nuk ka aty. Ja ku është Endri? Ja ku është babi? Ku është babi? Ku është babi? Sot jam në gjendjen time më të çuditshme që më shikoni, por ka filluar të shkon në shpinë, në thonjë sa shkon, pasi në Shqipëri ju e dini shumë mirë se si shkundet shtëpia, edhe i kam marrë gjërat me themeli për t'i pastruar. Kam vetëm si janë këtu, mami doli me Enselin, që Enselit mos më bezdisi, pasi do vetëm që ta mbajon në kra. Sot koha shumë e ngrohtë, shumë e bukur, edhe pse jo, ditë e bukur për të filluar dhe për të bërë disa punë të mira. Gjithashtu, do vendosim dhe bredhin sot, që sot është data 14 nëntor, do më thënë mesi nëntorit, për të ta vendosim pasi si ja natë për natë, fillon të qaj, vetëm se nuk kemi vendosur bredhin dhe se shikon reklamat në televizor. Kështu që do ta vendosim bredhin sot, së bashku. Ja, për si urshja! Kjo po më dimon mua të bëjmë punët, të dyja, të bukura. Do thuash në një gjëti? Aha. Qëfar do thuash? Vela put, e pasta shiva, pasta lava, pasta legulova, pasta i vizalobot, pasta... Pse dhe fos kështu si kur për këdhe ilish? Pasta të legulova griferi. Good job. Tani do përfundoj punën pasi janë goxha punë dhe ora ka shkuar 12.
Për shkallët dhe parketin, po përdor këtë avaksin që është prej druri, i shkëlqim. Duhet ta provoni sepse do mbeteni shumë të kënaqura. Shikoni pak ndryshimin, këtu ku nuk është larë dhe shiko këtu se sa shkëlqen. Ka marrë një lickë dhe ja prit. Shikoni, është super. Drurit përveç se jep shkëlqim, jep dhe një aromë që mban komplet shtëpia dhe jep një aromë freskie, një aromë të dashur që kushdo që t'ju vijë në shtëpi do thonë wow, çfarë aromë përdorni. Nuk përmbahet fare Enceli tani. Lere djalin tiki. Lere shpejta. E hoqëm që brenda e vendosim në korridor. Ndryshe e s'kishim. Qa përnë si janë, om gjysë pësia sot. Da pjekim dhe kungull sot. Ja dhe bukën me vejze që bëri Sia. Do t'a hajt tani të gjithën. Do t'i hash të gjitha? Do t'i haj. Ja dhe ujin ku e ka marrë me vete. Bravo Sia. Sia ka vërë të ushjet shumë. E mba një mend që në Suedi kisha këtojnë dritkat që bleva për vitin e ri. Në qëfse keni par vlog masit vjet në dhjetar dhe i mora i vendosa këtu tek dhoma, këtu kam vend tavolinën e kompjuterit edhe këto drita dua që të bëj do me thënë një background të bukur për të dal edhe në Instagram apo videot që mund të njës këto, por këtu nuk është se kam përfunduar as një gjë, thjesht i kam vendosur si për dhe po ju tregoj pak rezultatin se si duket. Ja pra, shikoni sa bukur. Kjo është koltuku që pa bërë mami, ose mësak shazone që është i mbushur me polyester. Këtu jam unë. Dhe i hinseli që nuk ri fare. Dhe si ushja këtu që po bërë shumë pomadë në gjithësi.